Unë vendimin tim e kam. Mos të di keq. Por do të të kem në skuadër. Po pse ka që keq? Pse? Kjo ishte një qarje hollywoodiane. Si kur po shihej një sken filmi. Ishte me të qeshur, me nuk e di, ishte. Nuk kisha qarë ndonjëherë kështu asnjëherë. Qesha dhe qrava, nuk e di. Është shumë magjike, X Factor është shumë magjik. Në një moment asnjëherë nuk keni për të provuar emocionet, po nuk e provuat vet. Nuk mund të na kuptoni kurrë nëse nuk do jeni këtu asnjëherë. Është shumë është e papërshkueshme. Për një moment menduam që Erisën e humbëm. Në fakt Erisën e kemi fituar. Do ta kemi në finale. Bravo dhe urime. Faleminderit shumë. Jam shumë e lumtur.